Falë tokë. Pra ne kemi protestu. Cilën tokë bre kanë folë në emër Ne kemi protestu e din shumë mirë. Ne kemi protestu për me mbrojt sovranitetin e shtetit. Po cilin sovranitet e keni mbrojt? Na kemi sovranitetin e keni mbrojt tu sulmu policinë. Tu gjujt me molotov. Sa policë janë plagos? Sa policë kanë rreziku me humbë jetën në protesta? Aq sa kemi mujt, shumë veprime, shumë veprime, se sikur të mos të shkon lëvizja Vetëvendosje. Po. Zoti e dit ku i shteti i Kosovës. Jo, shyqyr se shteti i Kosovës është fal. Për interesa, se sa për interesa, për interesa, shtetin e Kosovës. Vetëm të jep një koment edhe unë. Nuk mundeni me mbrojt për shtetin e Kosovës për themeluesve të Kosovës. Se këtu kanë vdek njerëz për me kriju. Ju jeni gjenerata të reja, edhe unë jam gjeneratë e re, edhe ju, edhe plot ata të cilët, edhe demasa e tjerë, që na nuk ke mujt kontributin që e kanë dhonë tjerët me dhonë. Po së tjerave, ne presim s'pakti gjysma e qytetarëve për arsye se kemi 50%, 51% cilët ju kanë votu edhe me shumë respekt, e keni kriju edhe qeverinë edhe kërkush nuk ju kanë ndalu. Mirë po një gjysmë tjetër, po e shini që mendon ndryshe.